Zonja Kryemadhis, pari ju falenderoj për mundësinë e kësaj interviste. Do doja ta nisë me një pyetje rreth premtimeve të DSI-s gjatë kësaj fushate. Si çdo parti, premtimet janë të shumta, por a do të mund të na thoni cilat janë boshtet e ofertës suaj përballë shqiptarëve, ato për cilat pas 4 vitesh nëse fitoni ju do të mund të thoni që i keni realizuar? Ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, në grupin e punës dhe të grupin e programit, kemi artikuluar 5 prioritetet kryesore, të cilat kanë bënë jo vetëm me arsimimin e trimve, ku është një nga prioritetet tona kryesore dhe rritja e standardit të cilësisë arsimit, çështjen e punësimit të trimve duke pasur ata pagat të mirë paguara, është projekti më i bukur që ka një përkrahje të jashtëzakonshme sidomos tek çiftet e reja dhe tek të rinj nga bebja në bebe, projekti për bujqësinë me pajisjen e kartës fermerit ku krijon ndihmën e drejtë për drejtë, jo vetëm për sa i përket mos funksionimit të subvencioneve, të cilat për hir të vërtetës kur flitet për fjalë subvencione në Shqipëri të gjithë fermerët e mendojnë si fjalën korrupsion, sepse asnjëherë subvencioni nuk shkon drejt për drejtë këta, por ngel rrugës nëpër zyrat të burokratike të institucioneve shtetërore, dhe ajo që kemi dhe një nga pikat tona kryesore që është 5% rimbursimi 5% të shpenzimeve, gjë që e cila krijon mundësinë e formalizimit të ekonomisë shqiptare. Kjo gjë nuk bëhet nëpërmjet grykave të pushkës apo nëpërmjet taborëve të policisë të cilët kërcënojnë bizneset e vogla, por asnjëri nuk merr guximin për të vajtur ke bizneset e mëdha tek oligarkët, dhe çfarë ndodh, jo vetëm ka rritur normën e korrupsionit, por ka rritur që arkës shtetit i shkojnë më pak para. Për të folur pastaj për arsimin, taksën 1% për bizneset e mëdha që të paguajnë, e cila është një taksë që shkon automatikisht vetëm për arsimin, dhe ky 1% arrin që ne të mbajmë dhe premtimin e 5% të GDP-së së prodhimit shqiptar për arsimin. Megjithatë, zonja Kryemadhi, a ka një faturë të këtyre ndërhyrjeve, sepse ju flisni për rimbursime, për ulje taksash, investime, financime të projekteve të tjera, një faturë financiare gjithë kjo, a ka? Sigurisht që kjo ka faturë financiare, por nuk ka investim absolutisht zero, nuk ka investim nga buxheti i shtetit, sepse kur ne kemi bërë propozimin për 5% në rimbursimit të shpenzimeve të familjeve shqiptare, ne kemi bërë edhe një konsultim edhe me ekspertë të bankave të niveleve dyta, të cilat janë goxha të interesuara, sepse fillon jo vetëm formalizimi nëpërmjet sistemit bankar, fillon po themi në një farë mënyre edhe inventarizimi i të gjithë lëvizjes monetare që ndodh në ekonomi shqiptar, por dhe nga ana tjetër fillon dhe riqarkullon vlera monetare, e cila në një farë mënyre qëndron dashje pa dashje e bllokuar nëpër familjet shqiptare për shkak të frikës, të panikut, të pandemisë, të krizave ekonomike që ndodhin her pas here. Këtu ka vetëm një humbës në këtë rast. Në këtë rast humbës janë evazionistët e mëdhenj, ata që bëjnë evazionin në madh fiskal, që fshehin të ardhurat e tyre, ata që paguajnë të vëshën në hyrje, por nuk paguajnë të vëshën në shitje, e cila është me fatura stratosferike, të paktën nga eksperiencat që kemi dhe denoncimet që janë bërë her pas here, dhe nga ana tjetër dhe korrupsioni në administratën tatimore, ku një dyqani të lagje i vendoset një gjob prej 10 milion lekësh, ndërkohë që ke supermarkete të mëdha, të cilët kanë jo vetëm ushqime të skaduara, por kanë edhe shumë probleme të tjera që s'kan hyrje, s'kan po themi inventarizimin, të cilat jo vetëm që nuk ushqel njerin në derën e tyre, por përkundrazi janë edhe që luajnë me lojra të pista duke mos pasur konkurrencë fare. Po ju megjithatë keni një marrëveshje me Partinë Demokratike për bashkëqeverisje. Ju po flisni me shumë entuziazëm për këtë pikë të programit tuaj, por si do integrohet programi juaj me atë të Partisë Demokratike, cilat janë pikat që ju për cilën do të jemi nuk do të shohim. Sigurisht që ne jemi raportuar, ne kemi rënë dakord, ne për të shumë po të marrim për taksën e shesh, ne kemi qenë për 10% dhe Partia Demokratike ishte për 9% dhe u dakordcuam për numrin 9, ndërkohë që për të gjitha këto 5 prioritete të cilat ne i kemi quajtur të qarta që janë 5 prioritete të panegocueshme, normalisht që janë të realizueshme dhe nuk kanë asnjë lloj përplasje, po themi, me angazhimet e Partisë Demokratike, ashtu sikurse edhe në marrëveshjen e 1 marsit që ne kemi firmosur me Partinë Demokratike, janë dhe 13 pika të tjera të cilat ne jemi angazhuar bashkarisht politikisht të dy kryetarëve të partive në emër të forcave politike që ne përfaqësojmë. Lëvizja Socialiste për Integrim në fakt ka bashkëpunuar dhe më parë me Partinë Demokratike, gjithashtu edhe me Partinë Socialiste. Mos gaboj, në të dy rastet divorcet nuk është se kanë qenë fort të këndshme. Prandaj pyetja ime është sa i sinqertë është ky bashkëpunim me Partinë Demokratike? Kaq e lehtësh mes jush që të kaloni
nga akuzat e forta ndaj njëri tjetrit në bashkëpunim, sepse kujtoj fushata 2017 si Partia Demokratike ndaj jush, qoftë edhe ju ndaj Partisë Demokratike apo zotit Basha, keni lëshuar qoftë dhe akuza madje. Të dyja rastet, qoftë për njërën palë për palët tjetër, unë vetë si Monik personalisht, nuk kam absolutisht asnjë lloj tërheqje në atë që them. Akuzat e mia për zotin Basha vazhdojnë të jenë për sa i përket marrëveshjes së 2017-s dhe ne e dimë jemi koshient. Nëse LSI-ja e solli Edi Ramën në 2013-ën në pushtet me idenë që ishte koha e tij, sepse në fund fundit ishte kryetari i Partisë Socialiste dhe i takon të Partisë Socialiste të drejtonte në atë kohë, në 2017-ën ishte zoti Basha që i mbajti zotin Rama kryeministër. Kështu që qoftë LSI apo qoftë Partia Demokratike me djegjen e mandateve i vun vizën, po themi, një lloj bashkëpunimi politik që në shumicën e rasteve bashkëpunimi politik edhe për shkak të kulturës europiane apo dhe të kulturës politikës ndërkombëtare, po themi, në vendet e zhvilluara, bashkëpunimi politik është një domosdoshmëri e cila e çon zhvillimin përpara. Reforma në drejtësi mbetet një temë kryesore diskutimesh, debatesh. Ju vetë jeni shprehur kritike ndaj mënyrës së zbatimit të kësaj reforme. Por në rast se ju bashkë me Partinë Demokratike do të vini në pushtet, çfarë mendoni se duhet rregulluar? Duhet ta kthejmë ndoshta pyetjen në anën tjetër. Unë vetë Monika Kryemadhi, por jo vetëm unë, edhe Lëvizja Socialiste për Integrim jam e bindur dhe vetë Partia Demokratike kemi votuar një reformë në drejtësi në dakordësi me të gjitha institucionet ndërkombëtare dhe Komisionin e Venecisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian në korrik të 2016-s, po e them 21 korrik, duke u dhirë 22 korriku. Dhe për herë të parë si asnjëherë në 30 vitet e tranzicionit dhe të pluralizmit politik, ne kemi pasur një dakordësi 100% me 140 deputet në parlament. Për 8 ligjet e reformës, Partia Demokratike ka pasur opsionet e veta, ndërsa ne kemi votuar. Dhe ne nuk i kthehemi mbrapsht absolutisht asaj çfarë dhe nuk mendojmë që duhet korrigjuar asgjë nga ajo çfarë ne kemi votuar në 21 dhe 22 korrik të 2016-s. Më pas ndodhi deformimi dhe kapja asaj që zoti Rama e deformoi, e ndryshoi, e kapi, e tjetërsoi, gjë që për të cilën unë mendoj që duhet të jemi shumë të kujdesshëm, sepse dashi pa dashi diku me indicjet tona personale apo diku me preferencat tona personale, edhe familjare, apo jo, shkojmë dhe kemi bërë një gabim shumë të madh e cila faktikisht i ka kushtuar jashtëzakonisht Shqipërisë, sepse sot problemi i reformës në drejtësi është që ne akoma vazhdojmë nuk e kemi të ndërtuar gjykatën kushtetuese, kemi një gjykatë të lartë që nuk është funksionale, kemi gjykata të cilat po shkojnë drejt marginalizimit, procesi i vetimut akoma vazhdon. Mjafton të zbatojmë atë që ne kemi vendosur në 21 22 korrik të 2016-s dhe atë çfarë ka vendosur dhe ka vullosur Komisioni i Venecias. Unë nuk mendoj që Monika Kryemadhi është më eksperte se Komisioni i Venecias dhe është më eksperte se të gjitha ata të cilët e kanë përgatitur dhe kanë ofruar Parlamentit Shqiptar në dakordësi me Partinë Demokratike, 20 votat e LSI-s të asaj kohe dhe Partinë Socialiste. Zonja Kryemadhi, faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit dhe juve.